Besa e dhënë ka qenë një nga shtyllat kryesore të jetës shoqërore shqiptare dhe një element themelor i kanunit të Lekë Dukagjinit dhe traditave të tjera shqiptare. Ajo përfaqëson nderin, fjalën e dhënë, besimin dhe besnikërinë. E mur pak vëlloj me pushu ta ta këshyra e kam najgon këtë va. Ah. O, mirëdita, çfarë mirë të punë në rajën tonë? Mirëdita. Po, isha me mbush ujë, te kroni juj këtu. Edhe, a s'pat ujë aty a? Nuk ish kroni ujë. A nëse Edhe, ne, ne, erdha. ne kem këtë kronin tonë e ka ujë ma mirë. Faleminderit, E, faleminderit. Qysh e ke emnin? Elira, Elira, e gëzofsh Elira. faleminderit. Qysh e pate emrin ti? Arben. E gëzofsh. E, faleminderit. Elira dhe ti boll emrin e mirë paske. Faleminderit. E, lum ai që ta paska lon këtë emën, paska E. ditë. Gjyshe, rahmetlia. Apo, a, Zoti n'xhenet e pasqoftë. Amin. E, a që se ta kallzoj unë udhën, se ti paska unë anijën tonë, e, e di ma mirë unë. Kroni juj është dikun afër. Po e kema qena kronin. Mase edhe nuk e din se s'ka ujë në kronin e juve, na po Po shkojmë. shkojmë, po shkojmë. Shkojmë na. A je lodhur motër? Jo, ka pak se a je lodhë. Jo, jo, ka pak. Të punë kur s'u kretën. Asnjëherë. Hajde bo. A o bo. A E në këtë po. Që po fshim ka pak qëto? Po fshim ka pak, ha? Po bishti për livrit. A, noze ban ti dajmë se bishti si rrit, po ti e ki punën që ashtu ka pak po i thënë se e shtërnoj baba, heq me se ki gojë. Faleminderit, po. Se kjo shakia s'ban noze heq, kjo punon, kjo bi, hiç se nol bile. Ja, babën e jam e zoja, punoj kogja mirë. E di be që ka me di. A po të punë heq? Po jo bre bo, tash unë jam plak ma punë, që jam të bo kur gjatë të nejtë e shpija të gjaki që aty po. Ani po, ani mirë. Ku jeni o shpia madhe gjithë ditën e gatë, tu fshi e tu la. Bukën e kom po gati që sot ju prit. Hajde një ma. A, e u, hajde me bjule që ti pak. Erdha po, Hajde me ty të ndrejnë e dy llafe se Hajde be babë. Ca të mirën ki. ti bukën e bujmë edhe po na thirr për bukë, po Një vend të më hup diçka. Ka dole o babë, se çdo herë që dele ka marrë çiftelin edhe dol. A për ditë dele me shteli që ashtu? Për det vallai. Kurrë në shpi s'e gjon. Po jo, një moni ue me bone e punë që të rrë shpisë në Po sa. çfarë një mu me bo? Që, shpuna she, gjithë në dyja i kryna. Hajde babë se djali i ri, një e kena. Le të bën pak qef. I bojna nave për ta. Po dhe punë të shpisë do të më kry qashtu që do të më kry. Po, I krym na. kryna na ato punë të rona atë burrave pi kryna. E këto tjerat ma të lehta që jena të ri. A i një lodhe motra, qona t'ju një më edhe pak. Jo. Mos u e mos se u e ke muno. bo bukën. Mos u muno ti se ne i kena kry gati. Boll ke munu të bo atë bukë. Qyre kjo qysh me fol di bashkë mo qysh pse thënë bish të fol këto qysh rrën, këshyre? A, mër bo. Po kujna kam pos mi go? Vish soj motrës tam të madhes. Jo, me pas go kësajnë e kështë qitë edhe ti një fli si kjo, po si ke go kësajnë ase. E, vallai, bo, këto punë të shtëpisë tjera s'janë kam lojnë. Hajde me babën dhina pak bojnë muhabet, hajde. Hajde, hajde bebi, hajde, hajde. Erdha babë. Hajde pak bojnë muhabet, që to se Po, ko, ko, ko gjë pak si larg, a? Ja, ani, afrone pak, afrone, nëse ju se më dini me ndrejt venin e ju. Po, Dash Po puna që ta se po qona, unë po të një më e motër. Jeni lotëse. Ka penina, hajde. Ha, mjeshtër, ka baba ti be të u, ti që di me ndrejt, të këshyre që ndrejt venin sa. E, ja për motrat mia, ja për kërkan. Shyqyr që ju ka më rëzot. Edhe na Shyqyr shqyr që bofshë. Motra po, po, motra të vllavin do një me thirë këtu me, me hundë, me neve pak me bo muhabet, me kojt një dert. Ku me Me gjetë kallzu o babë, diçka. ku me gjetë. Oj, ku me ditë o babë ku ka shku? Ai, tyve për ditë po del. Po del dhe di, po s'mon me shkuaj, më ditë ku ka shkuaj, do të më kallzu ku ka shkua, bo, po sa motra, va, del njëri të një shak dikon, del nashta te Zabeli, nashta te Kroni, po do të me kallzu, do të me ditë. O babë, s'është ai që kallzon se është kogja pak i msheft. Jo da me bi, ka ndryshu senet se tash i krejt se Po para kamën me qitë pi dera se pa e kallzu babës nuk kemi kujtu me, me shku kërkon. E po, Allahi e moj men, dhe nuk është për me thonë, gati se jo dhe mas jam martu, s'po thëmë që më ka rreve, që më ka qërtu baba dhe mas jam martu te vur. E po, vakt tjetër u ka bre babë, tash pak. Po jo, Jo, me pak bi pak se ka ndryshu. vaktin e bi njerëzit, po të dalë bashkë ashtu, hajt për ditë, hajt për ditë. Tash nuk është ndaj punë e madhe që një të bën dhe jo këto, qëto, që kur i kena punu vjet për vjet e tash do të me këshyrë të ishim me mishti mrena, e, do të me këshyrë me bon një herë qatë për dimën, e, do të me bon atë lopë gati se do të vjen, sa hura vjen dimnit, vjen, vjen bura, do të me kuq pak, do të me prej diçka, e. Krejt i kryna babë, mos u ba marak. Krejt vakt vetin bëhen. Ka dalë, ka dalë. Jo, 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 kështu qefin ma bani boll, aty kështu me fjalë moni mirë, aty po punë do të me kry. Po pse o babë, as pi kryna punë na? Të ditën të punu. Jo për bi nuk po them që s'po e kry një punë, ti po e kry një punë, për vllave dhe Arbeni do të më konë, kanë herë këto pare që di. Vjen, vjen edhe ai. Ja, që njerëz disa diçka të më hup në këmbë që të hinjë, të dalë. Që di po më doket qatë çifteli e kom pa dhe një ditë që e mura ma për ditë të marrë ka po dalë ka? Për ditë valloj bab. Bele një ditë e posh, kish pas dhënë me sabah. Tash as po kallzon. E marr me vesh, sa të vjen e marr me vesh. Dhe bre bjen për di se qatë çifteli e kom pa dhe në shpesh të marrë dore që ka dalë, po Deshta me kallzu edhe një histori. Të kallzoj se puna çiftelias shtoni një, një, një Demir Mjaku, kam pas, kam pas thonë këty një herë, unë s'e kom rrinja, thonë, po ka vdekë plaki në Po kon lojtar i mirë ai. Ka lu n'topan mirë. Edhe thonë se ka kon i hijshëm, i pam shumë. Edhe një herë prej herave, është bo një darsëm dikon, ka lu, është një darsma, kanë hec, kanë shku krejt nëpër shpia, Një ai Demiri kurrë n'shpi t'vet s'u kthy. Tash është zhvillu historia e kanë vete, kanë kqyrë njerëzit ku është, ku ka shku. A e hangën gja e egra, o mytë me naj krua, me naj bunora, me naj san. Kurrë kërkush nuk e din, tej sot kurrë nuk është zhvillu ajo. E baba si babë, E vret menën edhe kështu sa i çohet deri me një steli dikun, po menja ka s'po të shkon. Jo be babë, mos u bë marak se vllavit tonë s'i ndodh kurgjo. Ka zemrën e babë madhe të ka ka ty. E më i bitën, Bë marak. Po. Baba bëhet marak, po prem, gjithmonë se. O, mirëdita! Hajde vlla, mujte! Po, do të është pja ju. Një gjithë ditën e gotë, për që kem të folë. Mirë, mirë, jo që shë, që shkalut. Ja vallahi, mos i thëni, po thëni harë gjallën, po do të më thonë këtina, se se kena po. Po, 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 në keshin sa vaj që vala. Qenin me veti, dula në për një në tunë, ku da të këshy dilli mirë, e zaj ke jëm knaqë, bile. Valla s'kan me veti. Po, këto jëm dashuru fort, po. Se ja komunizmi ja marrë dorën. Se di bre babë ku ne gojte ti me thonë, se ti atë baba s'bab gjithë. Qa keni e biqi biqi, ku je kanë ti gjithë ditën e gotë? Jo, kur gjo, kur gjo Çka ka ndodhë, çka u bo? Kur gjo i mu travesh, mi ka dhe që sot vallai shkon rreze e mirë e djelë. Po, a? Po, vallai më Ke knaqë. dalë dorë është pak? Jo, mu trame, ti e din që sa erdha në sabah, ty e të përqafoj edhe ike. Po, mos ma mshef, e ke kallzu babës. Po, po i kom kallzu babës, po baba po bëhet marak për ty. Jo, po, Edhe po, kogja ka një herë më shef po del. Mos meno që s'po të shoh, ej. Jo, Lene jo, djalin kurgjo. rahat. Që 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 kanë këllëbishtat bashkë, këre që... Po, po. Jo, babë, jo. Diçka kanë. Po se shka ka nuk e dim. Hajde se e morëm Po, vesh. diçka në qef, diçka shka ka. Qo për ja ka dhënë se një kam e këmë mësu me çifteri sot, se ja, Si kur erdhë Arbeni, apo që me po ajnë do buk. Po, Se qa jo motër, fli, o Mos ftoft. na ftofët. A, vallha. A, pas ta orë Rrini da jo kek që mirë. to, e unë e pe bi bukën e pe kthej. Hajde motër se edhe unë po të ndihmoj. Hajde, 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 hajde. A bëni të mikëve të diçka me sabah se më të të po. Jo, be baba lo pa thiro gjë sa ba o enën e shkuva të lapt, e shkuva lapt, e këshyra, qenin me veti, çiftelia po më pëlqen, e nisi me lindjede, vallaj për marak koha. Pse mos me dalo bo? Jo ti kështu i hershëm je kon, daj me çu herët, po Jo që s'po më lajmërohesh, veç po ik, po del fici fici me qatë çiftelia, di që jam ka bu diçka marak. A, baba po, po më disponon vallaj çiftelia, tash se komunist ka pak me mësu naj kangë, edhe po shkon mirë. Ja ke thonë vetë që na e kena dish lojën gjithë. Po bre, po, po. S'po jam i knaqë që kjo se... O, hajde bre vi, o, hajde dur t'i lumshin bre. Po, qëre, qëre, qëre motra e me zem, azo, që mbretresha të u, që, që fa fije më ka qitë, a, motri ajo kam. Ah, ki marak ti. Ki marak me të marrë me të mirë. A, lum, lum, jum për motrën që i kam, a, zot, faleminderit. Baba pe prej blinte atë prej une. Pre, be vi, pre, Pre pre. motër se të Pre, që se unë. se. Hajde motra e me se. Pre, se i pas kanë fishllu zorë të fina, po më duket e. Po me sabah kum dalë për shpia, po thua, bobe. Jo më në tu. E, qashtu. Që edhe farë mutër e kam, që ja deranin edhe, me, edhe flijes me prej. Jo ty me thonë me hongër vëlla. Vetë e ka maru. A po, a? Po. Që shtigën ata. Atë ne, atë ne maj mutër pak. Ja, ja, se që. Që E, po, qashtu. ti. E, qashtu. E ti lavdroni motrës që tash ta qes. Të s'kena një për asret. Hajde ty, Ah, Merë, lum, vlla, lum, boftë lum, mirë. vlla, faleminderit. Ah, t'kem një për hasret. Ani, edhe jo që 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 kene vllavën edhe unë që që që. Unë boftë mirë. Na motër, edhe Po, ti. të më qenë duhet. E shënet ju boft. Ani boftë ja, bune nesër, që shkalove. Ja, ja, baba, po këshyri, po nuk o konë adet me janis para babas me njëherë bukën, do të me thonë, hajde na bon fëmijë, re. Hajde bob, hajde që ty për pres me Tri, bo. po gaboj, po vjen të mësu kë. Po bob, kom dollë me sabah isha pasun tu. Lop dhe sa i qita në vend, Ha, bo, ha, bo. kua mirë. O ju boft mirë. E, faleminderit, e, qashtu bebi. A dëni naj djath, vlla, merr naj djath, a naj spec motra. Motra, bu da motra. Ja, oza i ban Ismet, oza se. Hajde motra. Oza i ka, i ka Vera vlla, krejt për neve. Qe motra? vijat ave? me to. Hajde, se unë një motra e kam këtu që ma Po, këna po, dën naj, naj djath, a dën naj spec me ta Ja, sa afrua. mirë janë rëzitat, a për veti dhe me nalë që krejt. Po, po. Ti motër, qa po dën me ta afru motra? Ti, Vallai qa po më kiqe? persan. Hajde se mirë, o fli. A dën të një një spec Ja, tjerë që. qëtu? Që të E don, e don. Të më shinë durt. O, ju boft Faleminderit, mirë, ju boft. Hajde ba. A u Po erdha lodhe? motër, erdha. Ufa, a, kush na lodhe, dhe, sa të në ditë më shkoj. Valla s'ke faj more bac. Krejt punë kanë me ty sot vet. Po, sa me boj motër, po do të me boj dikush këto punë. A i shpije ty be kur punë s'mi marojnë. Sa pe kry një punë, po del një punë tjetër. Po, sa me bo, po do të mi kry dikush. Valla mirë kjo bac. Punë të shtëpisë kur s'po kryen. Po dhon së ndola që aty të gjaja as kërkon më të nimu sot. Po e motër, mos ta nim ty e. Bolli e keni me, me motrën, i bosh të punë të shpijës, shatmane, se për punë të borë, për punë të orave, të malit, ja mane. Nuk o kallaj që thënë më konë kry familjar. Na la boba pak ma trije, shkojra me të lijat është. Po do dikush më mirë me këtë punë. Shab. E mër vllau jam, shyqyr që të kena ty. Uf. E po më dhimesh që krejt gojle ty të kanë ra. Bile sa do pak na i dru me qoa, më të nimu diçka, edhe na dyja mujna. Po jo me motra, ai se i kryon e këtë punë, po. Sa, sa kesh në ora të shlute e poshtë, u zateta ma ti pari drizën, bashkë në vëzaj. Se shka tha baci Idriz, që e kish bo vaki? A me motër. Sa njeri të sill keq, sa njeri të lyp me vra, e ka shku në në këshëre, desh me ble tokën. Ju ka vetë ata për toka tona, të desh me hinë meq. Ta na pak që atë ma prishi ditën, po heqe vetina, hajse. Jo, vlla, jo. Sa bë. Ruju belave, ruju fjalëve. Na ty të kena, më gjetë edhe ty diçka, shka bojna na? Ne më vllau jam, po bacit Idriz është dashtë me thonë, o bac, unë e kam modën, ti hajde fol me mu për tokën teme. A me motër, si mëso alo ti me dredhinat e njerëzve. Që atë të arrejnë shtëpinë për mas, të ngulin thikën. Alo nuk e dhe çfarë njerëz ka këtë dynja. E nuk po ban edhe unë pak më gu, se ta është këtë këtë nahi e njohin babën. E njohin këtë për burë të mirë, na njohin për familje të mirë. Tash më na doj zoni i zi, valloj edhe babës vori lëkunët. Po po dohet me bo sabër e durim, do të më që mos mram të do pleqa. Do të me bo diçka se Inshallah nuk e vje puna deri te ma e keqja. Shuj o vlla, shuj, ça je tu fol. Nuk ka nevojë m'u ngut për këtë punë. Ka dal dal, fol me kushëri, fol me krejt. Thuj, shyqyr Zotit gjallë jam une. Pas dek baba, unë s'kom dek. E, s'ke nevojë me hi llugave, me hi belave, për kërkonin. Mare, s'jam tu deshtë, as unë llugave me hi, po. Sha koftë kismet, u bo, sha me bo, mu tranu, s'u po tranu, Po qajo motra ku është? Ku met ajo? Ku met e lira? Vallaj mor bac. Kogja moti ka shku te kruni, e hala s'është kthy. Unë kogja do punë i kom kry e bukën e kom bo e tanat, aja hala s'ka ardhë. Te kruni ka shku me marrë ujë. Hala s'ka ardhë. Vallaj që kjo, që kjo motër nuk ka për në razit zotit. Po jo. Kogja shpesh po del edhe aja qështu. Po bele më të morë e tyje, atë ka modë, shakiti që s'del edhe ti si aja. A po del, po, shko dhe ti pak për mas, mos e le vetë. Po vlla, aja ma e madhe, unë s'un ja kthej fjalën. Jo. Po dal te kroni, po shkoj po mushi ujë, shka mi thonë une? Po s'u pjo përzina, aja s'po ka qef më marrë mu. Ja, valla edhe aja sa të vje se i kam një dy llafe me tonë, se nuk është mirë qështu me thonë, halki qika filanit, po shka te kroni për ditë. Që besa jo vëllai. Ani vlla ani mos u ngut se ka shku me mush ujë e ka zatit naj shoqe. Ka met aja shko marak me fol me krejt e me bo Qysh me motër me shoqe ditë sotit, s'e di kush të ardhë pi kronit, kush e di në kojshia ku je kanë. Ti 100 llafe ti ngjesin. Ku e din ata? Mezi s'pritin, a ke po a ke po gratë e kojshive, veç këshyrin kush po vje, ku po shko, çka po ban. Minë rana 100 llafe janë ngjesin. Nesër mas nesër vje dikush me lyp pse? Me dal me vetna për këtë mahallë në kojshi thonë çka u bo. Këtë ja kallzojnë hallki. Ku kush nuk ta mon shef ditë sotit. Po jo, be vlla, se nuk është motra ashtu. Po habit me najkar, mos u ngut edhe ti mos u nxej për pak. Ah, që besa dhe sa të vjesë një dy llafe mi ndrru me to pa. Se valla bila me dal aja qëto poshtë e nalt, e pa të marrë ty me veti, jo valla. Alo vlla, se s'ka faj, tash ti shka t'fol me shoqet veta, nashta s'ka qefon me ditë. Be? O, Elin, ku je? Që mu të të A je mirë? Që mirë. Ça je tu bo këto? Që vallaj, qaj baba jam ka qitë, u myta, Tën ditën dhije dhe qëtu Ku janë që tashti? Qëtu kejtë shpërndome. S'ko kanë larg. Ti, qysh je? Mirë, mirë. Vllaun, motrën? Krejt mirë, ti qysh të kanë? Mirë, vallaj, mirë. Hajde, aki, a, po vjen një kafe, pina. Ja, nuk muj vallaj, se jam qënina ora veve, çka ka tre? Ishmi marrë një do bukë me djathë dhe ishmi ulë bashkë, ka muhabet më kallzu. E çka ka tre, se pe shoh vallaj, këgja si shumë po të kesh ftyra. Po, po, ka treja. Na shyqyr që u zatet, ë? Hajde, kallzo. Çka s'ka më tregu. Tu ardh rrugës këtu. Po? Qëto malet e këto që janë të këty axhës ati plakut. Po? Ai është me mjekër të bardhë. Po, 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 Kojshia këtu. Kalova me mush ujë. Kroni jonë ishte rru. Au. Edhe tu hec rrugës. Ai ti na djali me sytë kaltër. Jo, që, që Ai djali me sytë kaltër që e ka atë plisin pak si me Po? ato, me atë jelekun që e ka ngjyrë të kuqe. A të kujtohet një herë që e kena pa atje? Po më duket pe di, po s'jam. Më nali rrugës. Po tu shku me mbush ujë. Mos ma thuj. Po, po. Ku? Ani, çka tha? Nuk folëm shumë se u tuta thash prej bacit. Po. Edhe S'ki faj valla, Nuk ka ru- faj du as të më bacit, rujt. po Se po dalin fjalë. djali mirë është. Haj, po të shoh. Kërke kogja e lumtur, a? Bes, unë po shkoj, se jam vonu pak. Pak një muhabet aty, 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 aty. Edhe me ty, besa kanë më bo marak të shpijës, kanë më bo Valla, ma mirë shka. Po, Ma po. pak fjalë, ma Ma mirë. pak, është qashtu, është pes. Hajde, Hajde. shihemi. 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 Vin, hajde. Hajde. E më e lirë. E paça nafakën tone. Qa më kallzove. Hajt o vlla, mos u bo marak, se bëhet mirë kismet. Hajde motër. Rem të qullë motër. A një lodhë. Jo motër, jo te u lodhe. Vallaj pak, pak, koha e nxehtë. Po i kryta shyqyr. Vlla, je lodhë ti? Vallaj dhe motër m'u lodh pak, po ti u lodhe se. Ke harru kur ke dalë më doket. E po tash ti du punë po do të mi kryu vlla. Po ku ke vetë ajo i motër? Te kroni, ku ju thash? Po qysh te kroni unë veç portëve sa kalova nuk të posh kërkon. Që pse po rren te kroni? Jo me rrejt, nuk jam tu rrejt, po nuk e kena veç një kran, shkova kronin ma nalt atje, se i joni ishte rru. Po dhe po, shkojshe me këqyr nëpër mahallë atje me shku nëpër çdo kran, ku ka me shku me mushuj. E po tash na do të me bo një zgjedhje. Po pse s'e marrshe motrën me veti? Po se ka bo men, o vlla. Hajde motra u lodhe ti se koxha larg paske shku. Po ky ky duhet me na kuptu neve, ose ky ose kush ka me na kuptu neve motër. Tash na punë duhet mi nda. Njona në shpi, njona dikun tjetër. Oj motër, edhe baci s'ka faj, u bo marak. S'ka faj, na na qit vlla e kena, ky o tu na kqyr, po tutet po po bojmë naj sen, e gratë e kojshive po flasin çka bas. Vallaj s'keni faj jo. Valla bila unë e kam faj. Se është mirë mos me ju lon as pi pragut derës mos me dal. Se vend ti motër më e madhe se kjo, me ka këto për dore, edhe me shku te kroni bashk, edhe punët e shtëpisë me i bë bashk, ti shkon jashtë, kjo rri këtu i bën punët e shtëpisë. Edhe më motër sa llafe të donë për katën. Mos tani vlla ty për llafet, ki besim te motra. Mo moj motër, mos e nesër mas nesër vjen dikush e lyp dorën tënde. Nesër mas nesër hallki ta qesin fytyrën e zezë. Ai që taj nuk janë tu nalë tu fol, pa bo kurgjo. E letë mo që po qojnë çdo ditë të dalë. Mo moj motër, merre motrën me, me vete se nuk je tu bo mirë qështu. Herën tjetër vëlla, besën e ki. Ane, ane, ane motër, ane, qysh e keni qitë rrethin, ju e dini, veç kjo nuk është mirë hiç vëlla. Po i motër, ka hangër, ka pi çaj, po u vanuve ti pak, që ato është bo marak vllavi. Oj motër, nuk e dini shka me konë domaçin i shpijës, sha është me pas gajlet këtë për mi shpinë tane. Se nuk folni qështu që jeni tu fol ju. Mos e ki dert bre vlla. Po na bra babë na nuk i kena ti rolin e babës, one qato shka po munona nanën me zavendsu, qatë ke mundësi ke me ba. Ni kato na i kanë lakmi, pa nanë pa babë në ditë sotit, pa dert flej rahat vlla. E di motër, po veç po tham unë merr edhe motrën me veti, Ku dini bile te kroni, shkoni bashk, e mos jepni njerëzve llaf me fol, me fol për juve. Hiç mos tani, si të kemi kohë, si të ka kohë motra jonë, ka me ardhë bashkë me mu. Ama, kur t'i kena shumë puna, duhet mi nda, s'kem çka me ba vlla. E kemi barën përmi shpinë, dret. Ta kishmi pas gjallë, babë e nanë, kërkush s'bahet, po, na duhet me mundu. Që ti mos ta nin bre, mos ta nin ty, hajde merre pak me, me të keshën e mos u bo nervoz. A, që ashtu? Mirë i ki motër. I Po besim vllavi, ty te unë. gjithmonë e motrem. Po vllavi po bëhet marak. Se na i don të mirën e motrem. Po vllau, mos u bë marak. Se dhe motra e ka mirë me njonë. Njona po do të punë, njona po do te kroni, s'o mujna krejt Me shku bashkë atje e këtu me lon krejt llugë më nërë dikush. Elir, dita. Mirëdita. Po je. Mirë, ti si? Kalove. Mirë. A je mirë. Mirë, faleminderit, ti qysh je? Mirë. A erdhe këtu? Që çka je dhe u bona marak edhe gjetë të shprit me të po e s'posh. Po tash ti, si pa bo pa në krejt obligimet i kena, mbi shpinë. Po, po muj me kuptu këtë gjonë. Qa me bo? Qysh kalove? Ti, qysh e ki familjen? Po mirë, une, mirë. Unë po dalë qështu, ti i thonë këshim dashuru në çiftelie, po dalë, po dalë me taku. Edhe shkon mendja. Unë e valloj me thonë drejtën, gjumi s'më zë, por me taku. E, po çka me bo, tash ti do të me marrë parasysh baci vend babës. Edhe kohëve të fundit besa, Koxha është na përcjell. Pa i edhe mue, sikur më ka kuptu diçka, se unë veç me çiftelie me sabah po ike, që mm. të desh me të po thyje, sikur e ka marrë vesh diçka, po unë e pja fshtirë në atë tamën. Ty çiftelia e mu kroni. E më kë ka lidhë mirë, a diçka e kam unë njet, e kom bo men, Që gjumi mos të marrë, me pas një besatim me tyje. Me thonë drejtën, mos është herët? Jo, për mua nuk është herët. Unë jam tu prit, ka gjë mate. Mos është mirë me fol me bacin? Po na, pe bujmë tonën, tani baci, le të vendos. Hajr koftë. Besa dhe unë jo rastisht e kom vendos këto. A, në shumë mirë, faleminderit. E, që kismetit nuk pi dika. Faleminderit. Hajde, apo më ndihmon? Po, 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 se mas po të bërtasin tani e thojnë. Po edhe u bo nata, që... Mas po të bërtasin e po thojnë ku e kem çikën se po të rrim pak se shumë krye po më duket. Po i thash na shqiptar. Me do të rritja pak më të mirë, kështu. Jo, jo, po mirë e kanë. Po, po, mirë e kanë. Se dashnia Te kroni nga kam. U bo nata për besë, hajde shkojmë ma shpejt. Hajde, hajde që une, une po të përcjelli pak. Po se s'i dihet natës. Po. Në hije lisash të gjelbërta, zemra ime për ty këndon, çdo fjalë që s'kam thënë kurrë, në emër të malit fluturon. O e lira, ylli im i natës, shikom mua, mos ik larg. Në këtë mal, në këtë fshat, zemra jonë, bashkë do të bëhet. Çdo hap që bëj drejt teje, më ndjen erën e dashurisë. Fjalët e mia janë premtim në këtë mal, në këtë qetësi. Në hije të blirit, nën qiellin blu, vetëm ti e unë, asnjë më shumë. Fjalët e mia shkojnë tek ti, dashuria jonë nuk do të shuhet kurrë. Apet sot dul, Arbeni hupi dikon, dul dika, apet sot. Del po biri, për dit po del, nuk vonohet, vjen, tha që s'vonohet, mos u bë marak, ti veç p'i çon mend, për keq, jo, lirio, vjen, disa s'ka ardhë. Jo be bi për të keq, po edhe kjo është në atë kohën, në atë kohën e pa kohë që tash ti pak do të me kallzu pak. Ku është, ku ka, ku ka shkue? Që o bobë se po më do këtë Ha? Hajde bre vlla, mujte, a mu nirve. O bab, Hajde, unë o bab. Hajde, hajde ku. Qysh jeni? Mirë. E qysh e kalut? Mirë, Jo motra mia? Hajde mirë. Mirë se erdhe. Se ki veç këto motër e neve? A, po, ajo po më natën se jo që diçka. Po, am. Pesa po na bërë gjumi qa me boj motra të mia. Qysh kalove bab ti? Mirë, djalja, mirë. Po bën shaki diçka, shka kënë qef diçka. O bab, valla me thonë drejtën mo, me një qikë që aty që po dalë me të krune, po shimi ka njerë o bab. Me një qikë? Thë ishe o bobë që ka diçka këto. Po qa e murre vesh? O bab, po ma se me qifteri, unë e kishe, po, po dashuruna në qifteri, po unë e ma shumë dalsha me atë qikën. Hiç s'bohet kjo punë. O Nuk bab, na u besatum, me thonë drejtën, Me sa? ka e besatu ti. Bab, na po du me atë qikën, o bab. Nuk mund me desh ti atë qikën. Qëre atë ditë kur banë me muhabet, thotë që thash një histori që deshta me kallzu e po që e preta fjalën gjysht. Po, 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 po. Që aty deshta me ju kallzu diçka, e pas ka rani sot sot du me kallzu. Nuk ki mu besatu ti me ka kanë puna jote e besatu me u kon kur e kon ti ndjep djalë jam. Qysh? Qysh çashtu ndjep? Qysh o bab, mu ndjep. U e zez dita ko ka bo Jo nuk është nuk është e zez dita kjo, nuk është nuk ka ndodhur veç te na që kem. Shka, shka jemi tu Qysh mërë me besatu ndjep? Unë o bab, po jam të e deshta qikë mo. Ti e da çik po te baba ka ran. Jo bab, të ka ran, po që edhe mu motra të më kanë unë ka thonë ti duke kanë ta dash. Jo po edhe me ozën diçka Nuk kom po kur fol që jeni kon pak më. Hajde ka dhe baba çka Po, të ka po, thonë. më ka kallzu ka pak, po ti dush me dhon drejtën vllot. Qysh o bab? Qysh o bab ti mua ndjep, unë se kum ditë për këtë punë. Që o bab. tash ka të djalem, tash ka të ka të baba. Ole të thash. Po jo bab, se kjo punë nuk bëhet më kështu. Po bëhet kjo punë se ndjep të kom feju me çikën e shokit tem për me kon me një nej, ai ka pas çik, ti e kon ndjep. Po nuk bëhet kjo punë o bab, sa ne e dua qikë. Jo, s'bohet kjo punë. Ja, ja, Bëhet kjo ja, punë se Nuk bëhet mo Qysh kjo mu punë. bo? Nga. A ndosh me kallzu o bobo? Arben. Arben. Ja shkoj djali, na shkoj poshtë. Ti s'ka ku shkon, me se keni goli, se kthehet apet çdo. Çdo apet ka më kthy. Po mu me dalë me lyp djalin se ku me ditë kur Hiç keni me dalë me I lyp. bën ai Kthehet, sen kthehet ai veti. prapë këto. Se atë ditë kur deshta me kallzu historinë, deshta me kallzu që thonë që më ka ndodhur kur më kanë ndodh nër burra. I kam dhënë fjalën njerit se çika, ai më ka dhënë fjalën se çikën ka më ta dhënë për djalë kur të rritëm. Kështu që kum kallzu juve se s'e kanë koha për më ju kallzu, e bi. Po, E shka me bo tash të do babu, dosh ma herët me kallzu. Shka me bon thash fjala Deri e tash babës. djali u besatu. Është besatu fjala e babës është më e madhe se e djalit. E qa mi bo qikës huj. E ksh, unë e pleshnoj këtë punë, këtë punë lëm na mu, unë e pleshnoj këtë punë. E di se çysh ka më bë dhe çysh ka më kon. E me dalë tash me përcjell qa djalë ka shku po bën ai sen. Ose po çu be bi del ti se Po, po. ti ki pak më ato, pak më shumë këtë bishta. Çu kështë ta këshyri ko është ku po shkon. Edhe thërma bima këtu apet. Po qaj mu kthejnë shpejt kurr jo. Kthehet, kthehet. Jo vallai. Në rast mirë le të le të hesë edhe ai bro. So, ja ka me shku fjala jam në vend, që e kom thonë kur e para 20 vjetë, ja s'bon kjo punë. Uh, ah, që më ka Kap një farë Po ku je, moj motra jam Po qa be motër që se s'kam ku shkoj. Po qysh moj motër ti tash të ku mete S'kam ku shkoj motër, ulo hana. Ani motër, ani, s'ki ku shkon Pa i të po qëfar gjendje jam edhe unë moj motër A dush me kallzu ku shkona, kur dela E ju me posë ngojlën tone, kur po vjen, kur po kthehesh Tash jam të ditë mo, as kur po del, as kur po kthehesh, as shku, ku je të shku as sen. Qe ku jam. Ani, motra, ani. Po, qetësoju ti, qetësoju. Se ka ardhë momenti me thonë diçka motër. Po shka oj motra jem, fol. Po qetësohu ti motër një herë, qetësohu. Kështu. Han. Fol oj motër. Ti duhesh me m'ndihmu. Po shka moj motra. Para se me ardhë baci, ti duhesh me përkrah mu. Po veç fol e motra jem, veç fol se zemrën n'vend s'e kam. Veç fol, kallzom shka është puna, shka ka bo vaki. Nuk ka bo vaki, s'është kurgjo motër, po na jemi besatu me një djalë. Shka je tu thonë oj motër? Shka je tu folë? A je tu di çka je tu folë motra jem? A je tu di çka je tu thonë me një baci të mytë? Po s'është pre fundi botës motër, djali m'don e du. O moj motra jem, a di qysh jena rrit na, qysh na ka rrit baci me bo me ni, e zezita paska me t'myt krejt, oj motra jem, ku, kusha paska bo vaki. Edhe shumë, nuk u ka astu tani sa qeti të më folë. Ku, ku për neve shka paska bo vaki? Ku, ku për neve? Shka po kokatni? Hajde, bac. Opa, hajde, bac. Po, po, në mull, po, po. E nisha të zoma to, diçka të kokota. Ka dek naj kosha, ka bo vaki naj sena. Jo, bac, jo, po. Sho bo, bro? Që motra të kallzon shka ka bo vaki. Hajde, Ali, ko, bash po kam qef me ditë, unë shka po s'ka kris, se kesh ka kroni, kesh unë po ti, s'keve kërkon? Ka dalë, vlla. Qysh ka dalë motër? Ku je ditaj? Do me ra terri ti kërkon hiq? Du me t'i thonë një dy fjalë, vlla. Ka dalë, ti ngom një herë. Hajde ta këqyri motra jem, hajde fol. Bash po kam qef me ngu edhe se. Unë jam besatu me një djalë. Qysh je besatu? Po, vlla. Me kon ashtu? E merr vesh vlla. Veç ti duhesh një herë me m'ngu deri në fund. Jo more unë s'po t'ngoj hiç bile as as nuk vjen shpreja ajo punë hiç. Ti m'u besatu me dikon tjetër harroje. Vlla unë e du. More ti e don po nuk ka reni mo ti m'u besatu me qërkon. Motër fol. S'ka shka me fol motra. Ulu ti tash këtu edhe unë të kallzoj diçka. Ulu motër, ulu. Ulu motër. Ulu se paska ardh dita. Ulu. Derisa ti të folmi drejt vlla, të më kuptojsh. Ulu qëtu, ulu. Ulu se kam një dy muhabete me ty. Se jo në m'doket nuk e dini do sene shka i di unë. Çka o Çka është o vlla, jo Se vallai detaje nuk ju kom folë unë veç badjava. Kur ju thojsha mos delni mo më enë poshtë e nalt, më duket kom di diçka më shumë se ju. Çka na është o vlla, jo, duhet me ditë na tash. E që më boni vaki edhe që kjo vallai, boll to që. Po fol o vlla, fol. Kallzona, çka ka bo vakia, çka ka ndodha, çka është tu ndodhë, si na tu ditë as na sen mo. Ngoni me motrat e mia, ngoni, se p'ju kallzoj edhe juve po. Fol o bac. Kur ka lind që kjo motra jem, baba e ka pas një jaran. Edhe? E ka pas emrin Den. U kon i lidh me to. E ka pas shumë ngusht. Po çka ka kjo me mu të boj? Jo, ka të boj edhe shumë bile. Se që atëherë kur ki lind ti, shokit vet i ka lind një djalë. E ata ja kanë dhonë besën njëni tjetrit, edhe ju kanë feju në djepse një konë. Çka je tu thonë, o vlla? E baba para se me dek, ma ka lënë mua amanet. Më ka thonë, ma çu amanetin në vend. E une, këtë nahi, këtë na njohin për shpi t'mirë, për familje të mirë. Me thy besën e babës, valloj nuk muj. Ti besatoje me kon dush. Amo ti, Ki me shku qaty ku ka thonë baba, ku e ka dhonë fjalën baba. Edhe u kry kjo punë. Se u ka ndesh me vetë një herë para se me dalë ti te kroni aty m'u besatu. Mos u ngut vlla. Jo s'po ngutna po, kjo punë në burra. Fjala që i ipet nuk kthehet mbrapa. Nuk mun është motër me shku ti aty. Se unë amanetin e babës du me çu në vend. S'munet mu kanë kështu vlla. Nuk Mundet, munet mu mundet. kanë. Po qysh munet mu kanë vlla, unë nuk e kam ditë këtë punë. Unë djalin e du. Edhe ka marrë fund kjo punë. Vallai që besa harro atë djalë, e harro atë besë që ki dhonë. Se ti ki me shku në unë se që aty ku ka thonë baba, Se amanetin e tina nuk e çoj poshtë. Unë e besën e kum dhanë, vlla. Kadal o vlla, se edhe ti është dashtë me na kallzu çka ka ndodhë çka ka bo vaki. Edhe motra s'kish gabu me dal me dhon besën tjetërkon. Këto janë punë burra, nuk ju kallzon grave. E, u, e tash që ka bo, që ja ka dhon besën çika. Thëshë unë shkoj për mas, na për te kruri, na për ku po shkon, rrish në shpi. Vlla, edhe ti e gabim, po qu mas motrës shkojmë se po bon naj sen. Është dashtë me menu ma herët këto sene. Po qu se po shkon motra najkon, qu. Oh, qu be, qu. Kuku për neve që na ka po vaki. Ma shpejt, o vlla, ma shpejt. Nuk është puna mirë. Nuk e di çka është ka ndodhë. Baci e ka marrë vesh. Edhe? Edhe puna është kështu që kur isha konë unë e vogël dje, më kishin dhanë për tjetërkan. Po edhe mu boba nuk um, nuk um la n'shpi mu shprej. Po unë u dashta me ikë pi shpijës. Qa me bo tash, Arben? Bes? Qa bo Bes? Ka dalë baci me hanën me lyp. Arben, ik! Ik, Arben, lutna, largo! Bes, shko. Ka dalë, o bas. Shko, largo. Nalu, o bas. Elif. Ku shkoj aj? Bas. Shkoj, shkoj te shpia të sëne. Ka dalë, o bas. Ka Shlom, shlom, motër, shlom. Elif. Edhe që? O babë e lypa çdo kon Arbenin, deri te kroni shkova po nuk është kërkun. Ra tere u tuta dhe u ktheva në shpi. Hajde më belo, po e paska hup krejt, zare paska marrë malin e paska marrë, po paska Po shtuar. isha bo, nëse lem me shku, ma po isha hajtë si kthehet apet qëto. Jo se s'ka kur shkon hajde se kthehet valla. Kthehet, kthehet inshallah. Valla zeher jam ba. Inshallah s'i ka ba vaki nëse. Jo po si motra për vllani shkon e shkon mendja ku është mas keqe. Hajde se gjon kur gjon, sillet sillet pak. Rahatohet, vjen edhe hajde s'ka ku shkon. Dul keq dul. Iki keq. Për të po tutna. Pa i zatën ndemshme ka pasën aty. E, Bob, Hajde gjellën, vaj hajde. i mirë. Hajde, bob, sa puna mirë, bob. hajde dhe lem, shako. O, bob, Shaki, kush më të njek? o, ma qikën që, se thashin a besa tho, o, bob. O, ka do të më njek familja soj, o, bob. Kush do të njek, bre? O, nuk e di, po ndodhë oh, me veta, nuk e di, o, s'jam mirë. Do ujë ose kisha pi, do ujë ose. Po vlla me. O, s'jam mirë, o. Bob, Ka dalë, mos e kote, je tash, tash të je, not një hi, tash, s'nje ka kush keq kur të kish manat. Hajde mos e ki gol, hajde tash bën llaf, po nuk më bën llafet e babës. bob, nuk e di ta si na ditë, nashta, po, çka me bo, bob, qështu? Po hajde bërë. Po hajde bërë. O bob dikush o të thirr në oborr. Po hajde bërëm, le të janë thiri, kush thiri, vjen hin not këtu, ke kush ke, hajde. Hajde bërëm. Me mroma. Hajde bërëm. Hajde, etja. Merhaba kus. A mujtë. Bravo bas, po nuk ko marrë për një punë të mirë vëllai. Hajde, hajde, do se kur të njeri në kërnak, nuk mund të me një për punë të keqe që shpo menon ti. Vëllai dhe bac, po nuk ko marrë për një qenë të mirë. Po e kom bo që djalin tënd me motrën tënd. Tu sill aty te, te kroni. E erdha më thonë, ja nale, ja ta nal plumi. Një më bishti e dyja. Në është janë drona këto fjallë, bac. Po mos sillen ka motra jem, e bëni mas djallit ma herët. Se motra jem është, o e vënë që tërkon. E jo më unë ju sill djallit për radhë kësajna. Më ranove shumë në konak. Tash po thu krejt një diçka shto sen. Djalin unë me nal e nali, qysh e ka nal burrat gjithmonë, qysh e ka nal oda, qysh e ka nal qarki. Me hi në të huj, me përmend qark, nuk është lehtë bo se veç për të kallzoj. Se qarkin që tu në qëtë udhë, hala kurkush s'ma ka, s'ma ka kallzu mu. Valla be bacë është është e rëndë për tyje. Ama edhe rëndë është me të sjellë për atë motrës. Se baba rahmetlia, kur u konë djep e ka feju. Po këto nuk e kanë ditë asnjë, veç unë e kom ditë. E para se me dek baba, ma ka lon një amanet. E valla unë atë amanet s'më mjaft i babës. Nuk muj unë me dhonë motrën tem qetërkun, përveç atij që e ka dhonë besën baba. Kadal, kadal. Kadal. Baba ka dhonë fjalë kur u konë djep? Po ba, të ka feju kur sa u konë djep, motra. Edhe amanetin të paska lënë ty? E kish mërë të me mja çu amanetin në vend. Kënë jetë ja po më kallzon? Unë jam i Azemit, ja pa që një zonë. I Azemit haxhve? Bash i qatina. Që e ka një këta janë ahi për burrë të mirë. E ku e ka dhonë besën aj, nuk mërët më ku mos më kondrësh. Po po ta qep, me ardhë, drejtit e te, se unë e jera për ma shpina. E më të ka dhu që mos e le mos i më në thonë ma. E më bas. Pas ka ardhë një histori, më qep, një histori e moçme, ma zona të moçme, që kena pas na adetin, se në të haxhve, kur jam konën aty, djali e konë djep. Edhe Azemi më ka thonë se e kam një qikë të vogël, një qikë në djep. Edhe pas ka desh zoti, nështë për me, këta kanë besatu, po e pas ka thonë amanetin e babës tanë, në vend me çu ti amanetin e babës që desh më konë. Kadal, kadal, së të marrë rrogën duket. Që shë po dhe me di? Din e kam emën. Unë e kom pas dost Azemin. Babën tanë e kom pas dost. A të ka thonë e herë, a të ka përmen emën Din, baba rahmetlia sa thonë. Po dhe bacë, jo një herë. Po baba të ka përmen plot herë. Ka thonë e kam një aran, një dost, e në lukë që pas konë bashkë. Më shtri atje. E të ka përmen, këtë është shpesh vëllai. Që kjo është nështë ka konë baba vetë shumë i drejt, amanetin që ta pas ka lonë, po për me çu amanetin e babës në vend të që shokon, që bën ma për hajr këtë vend. Po për hajr të bacë. Hajr paç, e të mira poqi. Dhe i vesh njeta inshallah. Inshallah bacë. Dy miq të ngushtë, Azemi dhe Dini, në ditën e rinisë së tyre japin një besë të shenjtë. Kur të rriten fëmijët e tyre, do të martohen mes veti, si shenjë miqësie së pathyeshme dhe si lidhje e gjakut ndërmjet familjeve. Në djep, ata fejojnë vajzën Azemit me djalin e Dinit, duke vulosur fjalën e dhënë. Kalojnë vitet. Arbeni, djali i Dinit, dhe Elira, vajza e Azemit, rriten dhe mësojnë për këtë fejesë të hershme, por të dy kundërshtojnë me vendosmëri. Secili prej tyre tashmë është i besatuar me dikë tjetër. Elira është e dashuruar me një djalë që i këndon me çifteli nën hije të blirit, ndërsa Arbeni e ka dhënë fjalën për një vajzë të fisit të fqinjë. Familjet përballen me një konflikt të madh. A duhet të mbajnë besën e dhënë në djep, apo duhet të lëshojnë rrugë për dashurinë e fëmijëve? Kur zemërimi arrin kulmin dhe fshati ndahet me dysh, zbulohet e vërteta e madhe. Të dashurit e fshehtë të Arbenit dhe Elirës janë pikërisht ata vetë. Pa e ditur ata, ata janë dashuruar me njëri-tjetrin, pa e lidhur këtë dashuri me premtimin e vjetër të prindërve. Në fund, tradita, besa dhe dashuria përputhen në një mënyrë të papritur. Premtimi i dhënë në djep nuk thyhet, por përmbushet nga vetë fati.